Brigada e zjarrfikësve në Ferizaj ka pasur një angazhim të shtuar gjatë 3 muajve të fundit, jo vetëm me zjarret, por edhe me vërshimet që ishin të shpeshta gjatë muajve qershor dhe korrik. Drejtues të kësaj brigade potencojnë se me ngritjen e temperaturave janë raportuar më shumë raste edhe të zjarreve në qytet dhe në përfshatra, tri nga të cilat ishin mjaft të rrezikshme të mëdha gjatë ditëve të fundit. Muajin kaluar këna pasur 39 zjarre, kurse këtë muaj këna pasur 25 deri 29 intervenime këna pasur. Kurse tri prej tyre këna pasur shumë të rrezikshëm, me tetën e këna pasur në magistralën Ferizaj Prishtinë Silas. Silas në firmën Elita, ku është dhezër bykje në Silas, dhe atë kemi intervenuar me tërë ekipin, ku këna marrë dhe ndim prej jashta stafit këna thirë ndim. Kurse tjetën zjamë këna pasë me 13-in, ku në hotelleria XX ka qenë shumë rrezikshëm, ku kanë qenë bocat e gazit, ka pasë drunë, ka pasë element e tira dhezë, dhe atë këna intervenu shumë e sukses në pëdrëm, ku edhe këna marrë falendrime. Edhe me 16 e këna pas një zjarë në që kemi qenë shumë në rëzik, edhe pëndurët ka qenë rëzik në magistralën në Ferizaj në fshatin Gërlic, ku u dhezë pëndëria Shehu, ku ka qenë shumë zjarë një madhë dhe në ndime këna thirë dhe ka qenë një. Situatën me shuarje të zjarreve si vjetë ka bërë më të lehtë angazhimi i 35 punëtorve sezonal që ka ardhur si bashkëpunimi i shoqatës të zjarrfikësve dhe qeverisë komunale. Drejtori për shërbime publike dhe emergjenca Arben Halili potencon se këta hapa tregojnë fuqizimin e përpjekjeve të qeverisë lokale për ta bërë sa më funksionale brigadën e zjarrfikësve në Ferizaj. Për momentin, si që dini, është në shkru një marveshje me shërbimin e zjarfikis, konkretisht me shëqotën e vullnetarve zjarfiks. Janë 35 vullnetarë zjarfiks që janë angazhun nga shëqota, kuptot obligimet financiare i bord komuna. Arsyet janë kërkesat e shërbimit zjarfikis, konkretisht gjendja në teren, përshka këtë mungesës së punëtorve, ata janë detyru që në disa raste edhe mos me intervenu. Me këtë marveshje kemi shtu numër në punëtorve, konkretisht është janë mojtë trajnimet të ndryshme nga AMEA dhe inspektorët e AMEA-s dhe gjendja prometën është e mirë. Ku e bazojmë këtë në faktin se gjatë reshjeve që ka posë ditëve të fundit, konkretisht prej 5 mojtë, shtimi numërit punëtorve ka ndiku që të intervenuat në më shumë raste. Njëtën ku, tash e kemi rastin temperaturave të larta, ne si drejtori e shërbime publike, konkretisht do të bëjmë një apel të qytetarë që të kenë kujdes në mos djegjen e mbetrinave, pastaj djegjen e fushave, pyjeve të ndryshme, sepse temperaturat e larta kanë më shkaktu probleme. Po besojmë që me këtë numër të punëtorë, me këtë marrëveshje, gjendja është pak më e mirë edhe në raste më emergjente të zjarreve. Por me gjithë rritjen e fuqisë punëtore, problem mjaft i madh për ndërhyrje të suksesshme në shuarje të zjarreve, mbetet mungesa e pajisjeve teknike, të cilat janë adekuate për këto ndërhyrje, si dhe prishje e shpeshte veturave për intervenime më të shpejta. Po, pasiqeni, çështja e ujit është të ne shumë e rëndësishme. Çështja e ujit. Ne kujmë të të rërim, për intervenojmë, për morëm zjarën, për morëm shumë, me ashpërsi për morëm zjarën edhe për intervenojmë si duhet. Edhe për shukum vështërsi këna pasë më heret, se s'këna pasë shumë njerës. Ta është momentin me bashkëpunimin me kuvendi komunali këna marë ofër 32-33 si punëtor sezonal, ku gjendja u përmirësu. Ku me teknikë po kemë problem, po kemë prishje shpeshta, ku momentarisht një atë mjetë skaningin e kam vështë defekt e kam punkën, momentarisht. Për zjarëmi të në brendshëm që i kam posë në fshatin në redime që dy dhe që i kam duha dhe i gjithë. Vështërsi, dhe me thona vështërsi po kemi vështërsi, por vështërsi të pikallojmë. Pikallojmë me vëlletin e punët që përpundojmë.
Ndërkaq për blerje të pajisjeve të reja për këto qëllime, zyrtarët komunal thonë se është ndarë buxhet vetëm në vitin 2019, të cilat do të plotësojnë nevojat e zjarfikësve Ferizajas. Domthon mungesa e mjeteve e ban domthon pak më të vështirë gjendjen e reagimit. E dini tash komuna Ferizaj të shtu bukur shumë në numër të banorëve të objekteve ndërtesave të larta. Disa objekte është e pamundur të intervenohet për shkak mungesës kushteve. Ne edhe në buxhetin për vitin 2019 kemi parapo mjete shtesë pune, mjete teknike, sinqerisht mjete elementare teknike për këtë shërbim zjarfikësjes. Trajnimet që i kanë mbajtë, nga AMA-ja 3 ditore, besoj që kanë shtu kapacitetin e veprimit këti shërbimi. Bashkëpunimi me komunat përreth, nuk mungon, edhe nëse paraqitet nevoja për intervenime ose për intervenime shtesë nga komunat përreth, jemi të gatshëm edhe me komunën Kaçanikut edhe me Shtimos, edhe nga agjencia për menaxhim emergjent. Brigada e zjarfikësve në Ferizaj veç mungesave të tjera ka edhe një objekt të vjetër që nuk i plotëson kushtet për një funksionim të mirëfillt. Ndonëse për zjarfikësit e këtushëm ka vite që undërtuan një objekt i ri në rrugën Enver Topalli, i cili sot e asaj dite rri mbyllur. Në komunë thonë se shpejt do të ketë një vendim të ri për krijimin e qendrës alarmimit, nga se përzirja e kompetencave mes komunës dhe autoriteteve qendrore ka bërë që për një kohë kaq të gjatë të zvarritet aktivizimi i kësaj qendre.